Është një lodhje që nuk po shifet me sy. Është një farë lodhje që vjen që ta vlon zemrën. E ti çka ma e keqja, nuk mundesh me ja kallzu kërkujt. Ki plot fjalë n'gojë, i përbin krejt, se të vjen me thonë kush hamam ka me më kuptu. Kur don me bërtit, diqysh zani t'nalet në fyt. Barrë e randë. E ban çdo ditë. E ma e keqja nuk e ki kërkon për me ta hek. Krejt e shojnë atë keshmen tonde në ftyrë, po s'e din sa herë je thy mrena. E lodhja ma e madhe s'vjen prej asaj çka të ka ndodhë, po prej asaj që nuk ka fjalë për me e kallzue. Prej asaj që e mshef fell. E le shpirtin me t'u djeg kështu me heshtje. Po ndoshta Zoti e ka ditë edhe e ka bo qështu me na mësu që forca nuk matet veç me fjalë, po dhe me durim. Se ndonjëherë ma e fortë se dhimbja është heshtja. E aty në këtë heshtje që doket si varr, ndoshta o tu lind forca që nesër ka me t'çu në kamë.